Ndryshimet në kodin penal nuk e lejojnë Nikola Gurevskin të kthehet në vend, thot presidenti i shtetit Stevo Pendarovski në intervist për Zërin e Amerikës në gjunë Macedonase. Mirë po ai nuk mund të konfirmoj se me ndryshimet në kodin penal ka mundësi që Gruevski, nëse kthehet në vend, të përballet sërish me drejtsinë. Kjo, thot Pendarovski, është çështje e gjysorit. Ne amnestia. Në një jetë nashë. Ne amnestia. Nëse vjetë, ako e to amnestia, eve da logicirame vaka. Kako obični građani. Ako to na istina beše amnestija, Gurevski će beše sega denes kao Makedonija. Gurevski nema Makedonija. So posljednite izmjene na krivični od zakoni, Nikola Gurevski nema da se vrati u Makedoniju. Tvrda, do sega ne se vratil, zaradi ovije izmjene nema ni da se vrati. To je sigurno. Kryetari i VMRO DPMNE-s Kristian Mickovski dje tha se lidhur me situatën me Gruevskin, kryetarit të kuvendit Ala Xhaferi dhe kreut të BDI-s Ali Ahmeti i ka dhënë zarf me USB në të cilat, siç ka thënë ai, ka pasur dëshmi për lidhen mes LSDM-s, BDI-s dhe Gruevskit. Mickovski sot nuk deshi të bënte të ditur se për çfarë bëhet fjalë. Kë i prashët e i Ala Xhaferi i Ali Ahmeti za sodržinata na тоа USB, на тоа плико и каков документ имало во тоа плико. И јас ќе ги следам внимателно нивните изјави и внимателно ќе следам дали ќе ја кажат вистината. Еве да оставиме тие да ја кажат вистината, бидејќи тие ги добиле два од трите документи. Пор нга БДИ и мохуан акузат е Мицковскет. Ахмети дhe Xhaferi nuk kanë marrë asnjë zarf dhe asnjë USB. БДИ nuk është pjesë në një skenari apo komploti dhe nuk ka agent të dyfisht. Reagime për ndryshimet në kodin penal ka pasur edhe nga opozita shqiptare. Nën kryetari alternativës Admirim Aliti, duke e përsjell qëndrimin e partive të shqiptareve në opozit para selisë zyrës së Bashkimit Evropian në Shkup, tha se i mbështesin deklaratat e Bashkimit Evropian për ndryshimet në këtë ligj për përdorimin e flamurit evropian dhe rrezikun që sjellin ndryshimet për rritjen e pandueshueshmërisë. Në të njëjtën kohë, Aliti ju referua dhe deklaratës së Ahmetit lidhur me këtë ligj. Si kundër përgjigje për Brukselin, është deklarata Ali Ahmetit para disa ditëve, kur tha se edhe Brukseli edhe Washingtoni, kur të hyjnë në analizë më të thellë, do t'i kuptojnë arsyet. Jemi në proces të screeningut dhe ndryshimet në drejtësi janë një prioritet. Kjo përgjigje e ti, jo vetë hyjnë inteligencën e qytetarëve dhe inteligencën e Komisionit Evropian, por zbulon se keqpërdorimi është bërë kryefjala e këtij subjekti. Opozita shqiptare shton se pavarësisht reagimeve negative të BE-s për ndryshimet në kodin penal, qeveria po manipulon me arsyetimin se ato janë të nevojshme për reformat në gjysorë.